Lidhje me ngjarjen e fundit, këtë të ndodhur në Hamallaj, se po ti rendis, mund të përmend edhe vrasjen e ndodhur në Maliq, ku burri vrau gruan më pas veten, plagosja e ndodhur në Fier, burri edhe këtu plagosi me armë zjarri bashkëshorten, librazht, e dini besoj se si dy të rinj dhunuan përmbaruesit në librazht, për ta sot u dha masa e sigurisë, po kjo e Hamallajt duke të ishte disi më e rëndë dhe i përfshirë është edhe një punonjës i gardës së Republikës. Çfarë po ndodh në gjykimin tuaj? Sigurisht që këto janë elementë negativ që ndikojnë edhe në perceptimin e publikut për sigurinë, dhe jo vetëm në perceptim, por edhe në mënyrën se si publiku vërtet mund të bashkëpunojë me institucionet ligjbatuese, sepse ne themi që nuk mund të jetë kurrë një shtet i vetëm, sado i fortë i fuqishëm të jetë, nëse nuk ka një bashkëpunim me qytetarët, nëse nuk me publikun, një në mënyrë të tillë që të ketë informacione, të ketë mbështetjen dhe të ketë mirë kuptimin e publikut. Pra të mos jetë palë me publikun, por të jetë pjesë e luftës së përbashkët për të vendosur dhe rivendosur rendin publik. Mirë, po këtë lloj harmonie e prishin disa faktorë të cilët ndikojnë negativisht në këtë lloj perceptimi, sikurse janë familje të ndryshme të cilët janë të lidhura direkt apo indirekt me pushtetin. Dhe këta ndikojnë pastaj tek ajo që themi padrejtësia, dhe padrejtësia nuk i shkojnë dhe i drejtojnë rrugëve ligjore apo institucioneve, por gjendet forca apo rruga, dhe tani kanë filluar në mod shkopat e bejsbollit. Pra mas një ekipi në Lezhë doli një ekip në Durrës, me sa duket janë shumë ekipe me shkopa bejsbollit të cilët kërkojnë të zgjidhin problemet. Unë kam kontakte, sikurse dhe ju dhe kushdo që është që kryen një mision publik, detyrimisht na vinë edhe nërmetin boxet apo kontakte drejt për drejt njerëzit të cilët paraqisin dhe ankesat e tyre. Sot më bëri përshtypje një person i cili më tha, a e dini që edhe në Çerë dhe në Kopësh ka një diferencim? Për shkak të këta janë fëmijë të drejtorit. Pra fëmijë drejtorësh, fëmijë të pasurish, fëmijë të njerëzve të cilët janë të fortë. Dhe fëmijët e njerëzve hallëxhi, të pastrusit, të punojësve të thjesht, të punojësve të. Dhe këtu ndahen dhe diferencohen. Po kush e bën diferencimin? Diferencimin e bën vetë institucionet, vetë edukatorët bën këtë diferencim. Çështja e mentalitetit atëherë? Duhet të fillojmë të merremi me zhbërjen e këtij mentaliteti apo? Kjo ndikon tek ajo që ne themi fëmijët të cilët krijojnë një lloj autoriteti, dhe këtë lloj autoriteti e paraqisin pastaj edhe në jetën e përditshme. Flasim fjalët kur rriten. Dhe kjo pjesë themi këta janë fëmijët e deputetëve, këta janë fëmijët e drejtorëve, këta janë fëmijët e të fortëve etj etj. Dhe kjo pasqyron pa e themi ne po çfarë po ndodh në shoqëri. Ja po çfarë po ndodh në shoqëri. Të gjitha ata personat që kanë baballarët deputet, nuk them ti përgjithsoj, po flasim për ata njerëz të cilët kanë abuzuar apo janë të ndjerë të trupëruar, sikurse edhe e kanë pranuar në mënyrën e edukimit të fëmijëve tyre, apo në rezultatet që kanë pasur fëmijët e tyre. Por kjo vjen që nga Çerdhe, që nga Kopshi, që nga fenomeni. Pastaj vim tek mënyra e emrimeve të tyre. Sot duhet të paguash para për të hyrë në shërbim shëndetësor, duhet të paguash para për të futur në tatime, duhet të paguash para për të hyrë në policie me radhë. Dhe nëse ne do vazhdojmë të paguajmë para për të hyrë në këta institucione, këta njerëz do ta kthejnë këtë institucion apo këtë punë që bëjnë fillimisht për të kthyer lekë të investuar dhe pastaj për të bërë punën e tyre. Dhe kjo pastaj bën atë që ne themi, pse në institucione ndodh që drejtori i lartë i një institucioni siç është rasti konkret që është bërë arrestimi, pra mbas një karriere që themi drejtori Durrës, drejtori Lezhës, drejtori forcave personale, pse janë të përfshirë? Sepse që nga mënyra se si këta janë futur në karrierë, si nga mënyra se si janë pompuar në karrierë, dhe kush i ka bërë këto emrime që nga këtu do të fillojë hetimi. Por si janë bërë këta emrime? Nuk është e thjeshtë, sot nuk ndot pastrus, edhe pastrus po tyrë në spitale duhet të paguash 2500 euro. Atëherë, po të bësh drejtor, çfarë duhet bësh? Dhe këtu fillon ajo që themi pastaj, pse nuk kemi një luftë të mirëfillt nga institucionet. Prandaj është kohë që të reflektohet nga partia qeverisë, nga parlamenti, në mënyrë të tillë që të ndryshojnë, dhe ndryshimet duhet fillojnë sa më parë, që nga ministrat, kriteret për ta, që nga drejtuesit e lartë të policisë, kriteret për ta, e deri tek institucionet e vogla, sepse vetëm kështu do të ketë. Nëse marrim ngjarjen e fundit,